Vladimir Karamurza, gazetar i rus i Burgosur, u nderua me çmimin Pulitzer për artikujt e tij që u botua në Washington Post. Disidenti rus është një emër i njohur në arenën ndërkombëtare për shkak të qëndrimeve që ka mbajtur lidhur me zhvillimet në Rusi dhe regjimin autoritarist të Vladimir Putin. Në motivacionin e çmimit disidenti u shpall fitues për rubrikat pasionante të shkruara në rrezik të madh personal nga qelia e tij e burgut, duke paralajmëruar për pasojat e mospajtimit në Rusinë e Vladimir Putin dhe duke këmbgulur për një të ardhme demokratike për vendin e tij. Karamurza është dënuar me 25 vjet burg, ai u akuzua nga prokuroria ruse për tradhti dhe diskreditim të ushtrisë ruse. Dënimi prej 25 vitesh, cilësohet si më i rëndi që gjykatat ruse kanë dhënë ndaj një kundërshtari të Vladimir Putin. Në vendimet e gjykatës ruse janë marrë si prova fjalimet që Vladimir Karamurza ka mbajtur jashtë Rusisë në seminaret ku ka marrë pjesë, si dhe disa shkrime të tij në media ndërkombëtare kundër ndërhyrjes së Rusisë në Ukrainë. Çmimet Pulitzer konsiderohen më prestigjioze për gazetari në Shtetet e Bashkuara dhe jepen për gazetarët që kanë kontribut të spikatur në zbardhjen e skandaleve dhe në mbrojtjen e lirisë dhe të drejtave të njeriut.